Në kuadër të javës së mobilitetit apo ditës së lëvizjes pa makina, shoqata për ruajtjen e mjedisit e Komendje në bashkëpunim me organizatat e tjera dhe nxënës të shkollave të qytetit të Shkodrës zhvilluan një aktivitet ndërgjegjësues për lëvizjen pa makina. Nisja me biçikleta filloi nga sheshi para bashkisë Shkodër për të vazhduar me pas në rrugët e qytetit. Drejtuesi e Komendje Mirsad Basha kërkoi që të bëhet sa më shumë thirrje për lirimin e kursimeve të biçikletave. Bashkëpunimi ka qenë me darin edhe me zonat e mbrojtura, ata institucione që ne kemi pas më shumë nevojshme për të mirën e aktivitetit, ne kena vu thirrjen, ata që kanë pas dëshirë më bashku, janë bashku. Problemi i madh, kena thënë që popullsia në Shkodër ashtu rrit, ka më rrit edhe makinat, po ideja që duhet me advokuar sa më shumë për kursitë e biçikletave, duhet të bëj sa më shumë politika për kursitë e biçikletave, lëvizshmërinë çdo gjë tjetër. Ne dje kena dalë për lirimin e kursisë të biçikletave, me ata mesazhet tona, është një problematikë shumë e madh, sepse më shumë përveç institucionit duhen edhe vetë një kulturë sa më e madh që mos e bllokojë kursitë e biçikletave. Ne kena bë ftesë edhe policisë në bashkëpunim, policia nuk ka mbështet këtë gjë. Bashkë me policinë do të bllokojnë rrugët e Shkodrës, paktën me ecën e biçikletave, me kanë sa më pas sa më shumë masivitet edhe makinat më bllokojnë. Shpreson që vitin tjetër bashkia apo institucionet e tjera me marrin nitën sa më të madhe, paktën vetëm një ditë vetëm mas me marrë me makinën në punë, me dal pa makinë me bllokullë rrugë. Ky aktivitet shënon dhe mbylljen e javës së lëvizshmërisë europiane, ku për një javë Komendje në bashkëpunim me organizatat e tjera zhvilluan aktivitete ndërgjegjësuese në zonat e ndryshme të qytetit të Shkodrës.